Ekspedita e ekipit gjerman dhe shqiptar në babuin të lushnjës që po nxjerr në dritë rënojat e qytetit antik të Arnisës është një ekspedit shpëtimi, por vetë qyteti u zbulua 70 vjet më parë nga babai i arkeologjisë Hasan Ceka. Edhe pse ky qytet ruan në gjirin e tij thesare të jashtëzakonshme, për fat të keq u lan në harres. Djali i Hasan Cekës, arkeologu i njohur Neritan Ceka, flet për vlerën e jashtëzakonshme të zbulimeve. Terrakotat të jashtëzakonshme që janë gjetur nga gërmimet, edhe arkaike, edhe dosë klasike, një bukurie të veçantë. Më rëndësishme ishin shkronjat që ishin vendosur nga gudhënësit, mbi gurët dhe një monogram që përmbante gërmat Delta dhe Alfa, edhe që shpjegohet me Damosia apo Damosios, që do thotë e komunitetit, e bashkësisë, dhe kjo është tipike për muret e Apollonisë. 70 vjet më parë, likja e pare e qytetit antik u shfaq gjatë gërmimeve për llogore ushtarake. Misionarët e arkeologjisë drejtuan syt atje duke zbuluar qytetin e humbur ilir, të vulosur për herë në hartat e Ptolemeut. Datohet në shekullin e 6 parëson, Perikli Çuko, bëri gërmime arkeologjike që u përqendruan në murin rrethues duke hapur traktet të gjata të murit rrethues. Do të them që gërmimet në babun janë bërë në vitin 47-48, më një herë pas Apollonis, në kohë që është bërë dhe Amantia, bashkë me Skënderan Amalin, me qadra, me mungesën e plotë të çdo gjëje, por me një mbështetje financiare që vinte nga një qeveri që kishte shumë probleme. Bashkim Lahi, udhëheqës i ekspeditës që po punon prej 3 vjetësh në Babunj, deklaron se rënojat ka nisur të evidentohen në një kodër mes Divjakës dhe Lushnjës. Grupi arkeologëve është përqendruar në Babunj të Lushnjës. Arkeologu Neritan Ceka na çon në qytetin antik të Arnisën në fillin e Ptolemeut. Sa greqët kanë hadhur si kolona, po kanë ngritur qytetërimin atje. Patjetër që kanë ardhur si kolon, por janë të izoluar. Duhet kuptojmë që ka një brez kolonive greke që është Orikumi. Është qytet Helen, në gjitha drejtimet, është Apollonia dhe është qytet Helen, Durrës është qytet Helen, dhe Arnisa është komunikimi midis tyre, por duhet të themi që në këto qytete banojnë ilirë që nga fillimi, ka një popullsi të konsiderueshme ilire që del nga emrat e mbishkrimeve, emrat cilët shfaqen edhe në postet më të larta, tek Prytani, që është imagjinoni, kryetari i komitetit, kryetari i bashkisë së Apollonisë dhe kryetari i bashkisë së Durrësit në atë kohë, ishin disa herë ilirë. Muret dhe qeramikat e mrekullueshme të amforave të zbuluara dëshmojnë për shtresat e qytetërimeve, me zanafil mbi 2600 vjeçare deri në antikitetin e vonë. Sa periudha, epoka të mëdha shtresohen në këtë zbulim arkeologjik. Deri sot janë vërtetuar dy shtresa dhe dy rrethime, pra rrethimi i parë i bërë më njëherë pas krijimit të qytetit me gurt punuar pak trash. Specialistët vendas që po gërmojnë në Babunj dhe arkeologët gjerman të Universitetit të Berlinit, pas pak ditësh do të jenë gati të deklarojnë edhe rezultatet finale të zbulimeve më të fundit.